Knaqësi nuk kam. Edhe kjo është e vërteta që po them. Lumturi kur s'ka njeri dhe s'ka që të vinë këtë bota me konë jytja, s'ka që të bën. Unë mërzita shumë se kam zemën si të pulës, kur të një që e ka rej nanën e vetë, babën e vetë. Për pare, peshesën morali, peshesën fytyrën, peshesën vllahun, peshesën nanën, babën, që s'bojnë na. Shumë të poshtër jemi na. Pas po du të më lutë Allah të kushin fort për shnetin që e kem, të shi për tjera sene. Rrehet nana, rrehet baba, rrehet vllau, vrahet vllau, vrahet shqiptari, rrehet shqiptari. Këta jena na. Kjo del për shkak se shumë shqiptarë si unë, budallë që janë, s'kan shkollë, janë pa shkollë, janë rritë me kiamet. Gjaku, vish pak vlon edhe që jenë, kap ose altin ose thikën edhe mytë vllahun e vetë, babën e vetë e mytë. E rej nonën e vetë që jenë. E rej nonën e vetë e që nonën e vetë spital. Kjo në botë nuk o kush. Shyqyr që i si dini keq sene që po ndodhë. Vlo, vlo si fol. Është familje një. Kush koni s'do me po me sy. Ik bre qik, qa po të bre qik? Qa po të me shpite? Me ik bre shpite, ik bre larga më bre. Ik. Ik se më ka thonë jona më më prej, më sa ka tubu për ata dhe po tuta mos më ma bën. Ik. Ik, lem një ratë. Mirë mrama dhe jo për shëndetit e tonë nga zemra. Anë e anë botës, kej shqiptarin. Apel për të tonë. Mos e shit një ftyrën për pare që jenë unë. Unë i pare kum shit, ta ke tjerë vi mas meje që jenë unë. Lutë në Allahun, shyqyr që keni shnetën. I pari vjen Zoti ku shi fol, shneta. E runë se jena bo për pare, në mërë me thonë, pe shkërdhej njëni tjetrin për mas, pe di që më thonë për pare. Pe shesë ftyrat, pe harrojna që jena shqiptar. Pasha Allah që ma ka forë shpirti po. Ka njerë thu pse pin. Pa s'ki qare pa pi që jena po mërzit. I vetmi jam, i vetmi, vetëm Allah i koshi fole kam. Kejti hupa. Po foli për vete, s'po foli për kërkon. As pe poshtërsoj kërkon, pe poshtërsoj vetën mas pari, ta ishe juve tjerve. E po tani familjen shnosh, e hupa familjen. U prisha, janë ishtë alkoholit, të në të zezat të të zotën të kem. Pa shkak, pse kesh pa shkollë i shkreti, pa shkollë. Me pas pos shkollë, ju besova njerëzve të flisht, njerëzit pa besë, njerëzit e poshtër, njerëzit që erdhën e më rrehen për fam, për me bo emër, me do me lyp gifta, sot në emën tem. U pagun pare e madhe për shqiptarëve, më rrera si ma vdyri shkret. Që kesh në depresion edhe për me bo emër shqiptarët, do dhe kjo. Kjo është e vërteta. E për ata mos u çuditni. Unë s'u çuditna. As pasha familje pas porsi do. Kur e rrehin nonën e vet, babën e vet e rrehin. Këta janë shqiptarët. Këta janë njerëzit e poshtër, njerëzit e flisht. Po foli vish për këta njerëzit e flisht. Jo për krejt, se ka shumë njerëzit mirë, si ka evlat që kur njet babës nuk ja kthen dorën, as fjalën nuk ja kthen, as dohani nuk e pinë në sy babës vet. Ka dhe shumë çika të mira. S'po foli për ju të mirë, që janë juve të mirëve, ju o zot, zoti një ditë, një jetë të lumtur, po foli veç për këta të këqij që janë si joni. Kjo është e vërteta, pasha familje po. Ishe s'du me je. S'du me lumë. Nuk du me lumë, s'ma qëlloj, vini. S'jam për sonte për lumë, s'du me lumë sonte. S'du me lumë sonte se për ju kallëzoj për me shumë i mërzita. E po shat mesazh dhe më dhim që e gru që kish rreje. Shpirt. Në emër të Allahut, në emër të Zotit, në emër të familjes tem, e bëj publike kom nimu sot 1000 euro, për shkak se vllak vllau tem. Edhe inshallah Allahu, dhe më thonë, ju shpërblen juve, po unë Rasim Avdyli sot ka shpërbly shqiptarët e vet me 1000 euro dikon atje poshtë, s'po du me thonë, më kanë çuar një video, s'po du me qitë, po vjen edhe marre. S'po du as me kallëzu emrin as kurgjisht, po qa që kom pas mundësit. Edhe janë dy tre vena tjerë që ka pak. Po Allahu mi ka shumë mu, e unë jam kom shumë juve. Mos më qënë as video as kurgjisht, për shkak se unë nuk du më shumë kurgjisht. Më vjen shumë shumë keq, shumë shtirë që nështë e shkreti, s'kam fuqi me bo diçka më shumë për juve. Për shkak se një ditë do të desën, nuk do t'jem në mesin e ju. Më dhimni shumë shqiptar që nashta s'muni me shku nëpër shpia t'juve, s'keni ku me flajt, s'keni ku me hongër, s'keni me pi. Më dhimni në shpirt. Pasha Allah, po. Me pas mujt, me pas konë që kam fuqi dhe që jam dikushe, po në që jam kërkushe i shkreti. Unë qëtu duhet me bo të farë marrine për me mujt me marrë një gift, ose me mujt me, ose me, me marrë vete me vetë vetën, e për ata që ato i kom pas mësit dhe që ato jam kom shuve. Edhe i rujtë Zotit të tonëve nga zemra. Më dhimni shumë, më dhimni shumë, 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 shumë shqiptarë që jeni Nashta jeni në kiamet dhe jav ka marrë ujin shpia, do të thonë se Allah i kofshi fol, që atë pej Allahi mirë se ardh, me ardh pej dorës njërë të shumë keq, po që atë pej Allahi mos e mërzitni. Mos e mërzitni se Allah i kofshi fol, e ka ditë për jav ka shumë këtë këtë këqi edhe këto sene. Pse nashta një ditë, nesër mas nesër, Gjithë dilli, shqiptarët e kanë shumë zemrën e madhe, edhe nashta do të bëhet diçka dhe ma mirë për juve dhe për familjet e juve. E për ata mos e mërzitni, mos e dorëzoni se shqiptari nuk dorëzohet. Shqiptari është ma i fortë se guri. Ja unë kisha zemrën të tove. Kom dy raste, po vjen edhe keq që po foli, po unë nuk mu nuk hin TikTok për kërkon. Që ato më ka kushtu zemra me një mu, që ato i kom një mu, edhe nuk du me folë për këtë punë. Me hi TikTok edhe me bo ashtu ashtu, unë ashtu nuk bëj se më shkak se nuk më lejohet. Pse unë edhe me desht me një mu të dove. Mos kujtoni që se më kushton zemra. Rri qëtu për juve 24 orë. Po jenë do maqora këtu, ju se dini. Një gabim, vallahi që një zezë zotit të bëjnë. Edhe apet kanë ma qitë zonë zikë, më thonë, ky hojni, ky Mitrovicalia, ky burrë që më thonë që i vjedhi porët. Qa së bojnë mu? Edhe për ju kallëzoj, ngoni, pasha dine i mo, pasha Allah që ma ka folë shpirtin. Jo do moca të zeza, bash me i disht me hijune, për i notit tem nuk gjujnë, e nuk i dhonë, nuk përnin, nuk nimojnë, veç thuj që kjo po do me bo emër. Ju nuk e besoni që njerëzit që me ndihmojnë, qa, këta mënohen, ju s'besoni kërkush po për kallëzoj të vërtetën, edhe bukën e gojës më manol. Po është një king, unë e kam një njeri me emën, që ma ka dhonë zoti, edhe njerëzit më suportojnë, këta s'kanë qa bojnë. Janë do mashurra që mënohen më më kam shumë do klish që të vogël, pejsa bohi, dejna kështu që tu live i kam. Një gabim e bëj që ta, që një gabim e bëj me këtë që që rasime. Ju se dini ato. Po shkak se unë jam humorist, unë duhet me bo diçka, qyre, se më këshyri për bade, o, 500 vet, 1000 vet, 2000 vet, 3000 vet, ta dojnë me bo diçka. Po ata ma qurrat që mu ma kanë inati me xhelozojnë qketit, më nërë më mytë për çdo dit, për çdo dit më nërë më mytë, pasha Allah, më. Dhe për ata, jav qoftë zoti gajretin, jav qoftë zoti sabrin, çdo shqiptarët tem, çdo një motrës tem, çdo një vllau tem që keni kiamet, keni det. Allahu ju shpërbleft, Allahu ju qoftë dashni, edhe ju qoftë Allahu që është një mirë e zotit juve, këtë dhe shqiptarëve që e meritoni. E për ata mos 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 mërzitni se jeta është çaq e shkurt, edhe riskun e jo s'më ta nal kërkush hiç. Mos jam nin hiç. Mos jam nin hiç, ngoni që ta si ma vdyri, apo të ngoni. Unë kom vujt shumë. Unë kom vujt shumë i shkreti. Pasha Allah i kom vujt shumë. Po sot dorëzova. Allah i do shpërblen një ditë si mue. Ka e në Prishtinë mirë e ka njerëz ti e plak. E është e vërtet. Plak po këshyre mashallah për alhamdulillah për Zoti si një djalë mi pos Fuqin, qa që ma ka shu Allahi nuk e di azet. Mos u dorëzoni, mos u bëni, mos u bëni shpirtat e këshime po se më dorëzu. Luftoni për drejtën e juve, si gra, si thmi, si burra, si të tonë. Kur njetë mos u dorëzo, mos ju përkon kërkujna, një njeriu që i ham bok mos ju përkon. Vetëm Allahit përkon një koshi fol, ati pështet jo. Mos u tut, ai ta shën të keqen, po ta shën edhe të mirën. Pasha Allah që pi, pasha dine i po. Unë e di që është me kojtë, e di që është me vujtë, e di që është me mit vetën, e di që është me, me skamje, e di këtë sene e di. Unë nuk kemi një që nuk i di ato sene. I di këtë i di, po mos u dorëzoni. Hiq mos jam një, hiq. Pse jeni ma të fortë në botë. S'ka me shqiptar. Shqiptari është njeri ma i vujtni, shqiptari është me për guri i, i, i dole, pa, ma i fortë se guri. Guri thehet, pa shqiptari nuk thehet. Pasha Allahi, edhe respekt për këtë nënat shqiptare, për këtë shqiptarin, unë në botës, I love you për këtë gratë shqiptare, shumë të forta jeni. E di që i keni vujtje pej nanat, pej baba, pej vllaznet, pej burrët, Prej fëmijëve, prej të tëna, po. Ju jeni nona shqiptare si s'u dorëzut kurrë. Edhe respekt për këtë gratë shqiptare. Unë përkulna para kamve të juve dhe ja puthi kamt. Çdo një shqiptarës tam, çdo një motrës tam, se në bëj budallakina, është shumë që të në për TikTok, po bëj veç për shkak se jam si artist, jam TikToker. Po jeni gjithçka për mua në jetën tam. Jeni femrat më të vujt në botë. Allahu do të shpërbleni ditë çdo njërin për juve. Ka shumë budall, ka shumë rrugaça si unë, si kjo rrugaçi para juve që po fol, edhe ju jeni orë që ditë. Po do t'ja largon Zoti një ditë. Edhe do të bëni nonat më të lumtura në botë. Rasti më i keq që niva një tem që e dole ka rrej nonën vetë, ka qenë nonën vetë në spital të rrej. No, njeri normal nuk e bën. Besoni që apitën, pasha Allahin. Njeri që është normal, ka zemër shqiptari nuk e rrej nonën e vet. Nuk e rrej babën e vet. Nuk e rrej vllahun e vet, pasha dini monjo. Pa ja ka pi drog, ja qështu ka pi si raki ty si fosë, edhe unë kur pi raki, tranohna, tranohen njerëzit, o djem, pasha familje, po, pse njeri që është normal, nuk e rrej nonën e vet. Unë shumë më mërzita për qitë rast, për shkak zemra po më dha, po që me bo jeta është kështu suje, mos u dorëzoni. Mos u dorëzoni. Gani, kanë herë thoj njerëzit pse mërzitesh, pse rasim, o vloja, ju se dini. Unë kanë herë para juve dal qitu, edhe mënyrën me ju kesh juve, me ju shtim jam hidis natën, po zemra jam gjithkohë në shkreti. Për shkak se jam i vetmi, vetëm Allahin ka është i foli kam. Edhe kjo është e vërtetë që më thon. Liza, mos e si shpirt jam, s'du kurrë. Ju du shumë edhe jeni njerëzit më të mirë në botë. Allahu ju shpërbleft. Allahu ja qoft çështje e mirë e Zotit juve dhe familjes juve. Sot mundi bëni mirë, sot mundi mos mendoni veç për vete. Ngoni, me boj marrë që të kurrinë ju shëtitin dhe vetë. Po mundësit mia, E di që tash pak e bona njëtë për vllon tem, edhe quva do sene dikun, nimoni njerëzve që duhet me nimu, po jo gjithë çdo kon, pse dhe dënon parja jote. Jo ati drogioshit, jo ati rakijoshit, jo ati që shkoj mas, fali shprej mas kurvë, mas atyre, po njerëzit që ka për i me nevoj. Njerëzit, tash ta, një bardak kuj me pi, kofë që e dhon pa sherr, pa hile, do shpërblen Zoti një ditë. Do të shërë Allahi. Mu e për që ata ma dha Zoti, kofshi fol, ma dha Allahi, se une jam qitu para juve budalli, trendi, smutë të në po të mirat e mia, por që ata ma të dha Zoti diçka që nuk e ka kërkush. Edhe këta ma shurrët, më nën më myta, pesë patën që më bohë, pa që bohë një. Ko Zot. Edhe mos u dorëzoni, mos u dorëzoni amon, apel për krejt njerëzit. Për shkak hina në grup që tash dhe më thërë dikon amon veç atjera se hina dikon s'po du me fol me bëllë publikisht kurgjiq. Po, o shumë keq që na bohëm klika një herë kojna. Edhe unë e koj shkreti, edhe unë e koj valloj para me juve. Mërzita ka një shkreti edhe koj që të dal para juve koj. Po njerëzit ta morën për dëpsi, pse ti ka në shkret, se ti ki zemrën e mirë, nuk e ki zemrën e pisht. Këta ma qurrat, këta të prishtit, këta besprima, këta s'koj kur, se këta s'kan zemrën, s'kan djenja, s'kan kurgjiq. E për ata ju dua shumë, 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 shumë ju dua. Shumë, shumë ju dua dhe jeni njerëzit më të mirë në botë. Për çdo sen që unë e lëndoj dikon ose ofendoj dikon i kërkoj foli publikisht, se jeni vllazë të mirë dhe jeni motra të mirë. Me sherr, kur një që bëj, as nuk ju urrej kur. Nuk ju urrej as të shqiptarit tem, as të motrës tem, as të vllazë tem. Kom qef, mi ju po të lumtur, mi ju po të knasht, mi ju po familjar, mi ju po të hongër të pi. Sholla Allahi, Qa gjithë një mirë e Zotit juve dhe familjeve të juve ja vjep. Mos ju provov Zoti mes një sen që s'duhet më ju provue. Po dhe që t'ju ardhë prej Zoti mirë se ardhë, bënë të fort mos e dorëzoni. Kjo është e vërteta jam që po i them ju dua shumë edhe ju përqafoj të tonëve onë onë botës. Unë e kom qelë gjithashtu, çdo shqiptar jami, çdo një vlo jami që të ka, që ka nevoj për mu, unë do të këshyri do të e di se një televizor që të përmas, reklamat e juve, për ata njerëzit që ke meritojnë, do të keni për këkër interes. Do të këshyri do t'ja bëj këtu, të t'ja fqes këtu, edhe kur do të në TikTok, do të doni sanet të juve, edhe ata që keni, të më thonë, jam një vlo ju, jam një njeri i familjes tonë, ai i keq, ai i mirë për vete ki, po që ti ki nevoj, unë do t'ja fqes çdo reklam të juve pa këkër centi, pa këkër dinari. Nuk më vynë pare të juve, nuk më vynë, po shka, më ka shku 4-5 vetë, jem ka shku pendioni, nuk du pare për reklamat juve. Unë jam i knasht. Që ju keni arrit, ju keni zemër, ju keni shpirt, ju nimoni familjet të juve, nimoni ka herë edhe Rasimin, nimoni nështë edhe ma të njerëzve, po unë që do të bëjtë të bëjtë për juve, do t'jav qes gjithsel për juve reklamën ju betona pa kërkër centi. Kom emën, ma ka dhonë Zoti, po dhe do t'jav dhonë juve. Ju betona do të bëj. Po shka ko vyn edhe naj ditë të vleni televizor, duhet teksta se unë s'di shkrejt, jemi pa shkollë, duhet mi lidh do telefona, mi lidh do sene, edhe për juve çdo njëri që i vyn reklam, do ta qet veç të pash këtu, do del reklama jote do të ecë. Klak, klak, klak. Par null interes, null interes, Bekeraj, Dugoj, kush qatë kini, qatë bëj, do të bëj gjithçka për juve. Pa kokërr interesi. Unë hi kështu ashtu TikTok, edhe do të bëj. Do të bëj, jo që po du më bo ma i miri, po do të bëj për juve vllazët e mi, për motrat e mia. Do t'ju, do t'ju këshyri mi ju nimu të tonëve, që sot më mi ju nimu. Ej, bani! Ku je ta o kësha zemrën, ku je shpirti ja, ku je se shqo shumë të du pasha bobën. A je mirë? Mirë, me shnet trenerkat, atë kanë rota man. Bëndet, fix. Ta hum kësha zemrën. Një me mot. E di që jam gëzue që i kom po që i kim marrë pasha bobën. Natës për isha me vlejt, o, e kom myta djali, kur i shkoj teshat, mëse, pasha, pasha koroni natës kom mujt me vlejt. Po për më ka dhe ta shumë, me rasime më ka thonë qoje, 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 tha. Po qoja se për shkak, unë e kom qef kur të foli diçka, kom qef me krya manete se e kom pos borç. Nuk më ka shti kur kush mu me zë me foli diçka. Unë kur të foli, bali, unë e bëj. E për ata kur i kom pa të treni... Kur i kom pa të sene që të kanë orë, më ka knaq zemra. Bali, nga, do t'i lujna tri luj. Edhe të, sonte do të muj, sonte i e shkatru për meje. Po më zënë Arionën. Ariona, Ariona është me, ka, nuk mundet me hi këto. Ma vonë se si tash. Tash veç unë e ti jena. Ajo është e mëzone. Hajde. Hajde pra. Hajde, prit. Njerëz bëj një like. Ju bëj thirrje këtë vetmive që janë qëtu, këtë gifterat mi, këtë ato me dollë, unë s'du asnjë gift. Kush ka respekt për Zotin, kush i falet, për njerëzve, për vllazëve vet, dilni të bole dhe gjuni, unë asnjë gift nuk e du. Nuk du mu mësum gjuni, këtë ato na gjuni. Gëzane pak edhe dolëm, tri loje dolëm e marrëm tjetër kënd. Unë s'du kurgjë. Mu mësum gjuni, s'keni nevojë, nuk e du asnjë gift juvin. Nuk më nevojitet. E krejt kush keni shpirt edhe zemër shqiptare, dilni të bole dhe gjuni. Ju kisha lutet tonë se është është shumë një djalë me zemër të madhe, edhe qëta njerëzi, so po gjuni Leona, kur pja fshesin qinat e cicat, gjuni edhe këtina. Dili në tonë dhe gjuni kush, kush, kush të keni mundësi. Dili jashtë. Dili jashtë gjuni në tonë. O bali, do të shka të... Ej! Me mu jo, Rasim. A, bali, diçka po më bë me hile ti, pasha shpirtin e nos po. Me mu jo, me mu. Po më bën me hile. Po më bën me hile, po në që pe di që ti po më bën, diçka jetë të masil në hajmalije. Edhe Liza të ka tratu të gjujt ka ule. O, Edhe Liza, aj Liza, bre! Aj Liza, bre! o, mo. Edhe Liza më ka tratu në ato po quna. Aj Liza, ko me ta mo shpirti, bre, o vallah. O, mo. Edhe Liza më ka tratu, bali, ja? O bali, Po, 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 edhe Liza. Ja kom gjetë të video se di që më ka thonë, ku me të prej, ka thonë thik, ku me të sakatue, ishe tran. Këshëni me këshëni vitit e Lizi kishë qitë njoni me me gjjerë, unë se s'më ka po prom. Ali, Liza, Ali! Ali, më Liza, Ali! Edhe Liza ka ule. Edhe Liza ka ti, ha? Po djemni, mamni ti kosha boni, ju kot! Pa jam o kësha zemrën! Kita tonë. Aman, bre, mamni ti kush jam kupi zemës, po më e muj një herë që tjere. S'kja ashtu. Kush se njefi boli, ju kallzoj boli, kush është, ky është një vllo jami. Shiko.